Ngritje të nivelit të akuzave, do të thot, në raport me qeverinë e Kosovës, që e shosi çështje e zhvillimeve brenda 4 dite, do të thot. Është normale, zotë Nikosi, në diplomaci, pra që pra çdo vendim të shkaktoj këtë luatjen normalisht, është e pamundur të mos përshëndetet për shembull miratimi i vendimit për manastirin e Deçanit. Ai normalisht që bën efektin e vet. Ka efektin e vet në raportin Kosovë, në këtë rast Kosovë Washington. Dhe reflektohet te prononcimi i zotit Escobar, por ka pastaj efekt edhe refuzimi që të pranohet kërkesa e ti për çështjen e dinarit, do thot. A mund të mos mai pajtohemi në çdo pikë me meqt, siç e thot kryeministri i vend Albin Kurti, pra a e ka Kosova hapsiren për të mos u pajtuar në gjithçka që i kërkohet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse ky është edhe diskutimi në publik. Kjo çështje shpesh në Kosovë edhe keq kuptohet, edhe mistifikohet. Prandaj ju pyetam. Unë mendoj se varet pozicioni, do të thot, pozicioni palëve. Ne do të thot, Kosova në raport me SBA-t. Unë dëgjoj shpesh, dëgjoj nga njëherë, thonë që edhe Izraeli refuzon nga njëherë propozimet e aleatit vetë matë madhë shtetëve të bashkura. Kjo qëndron, por qëndron që Izraeli është i gatshëm të ballafaqohet me gjitha vendet arabe njëkohësisht, sepse ka potencial, ka forcë. Tani, cila forca Kosovës? Kosova është thetë ende i brisht. Ne kufit tanë ende i ruin miqë tanë ndërkumtarë, ende i ruin këfori. Pra ndaj këte duhet pasur parasysh. Dhe të bëhet matje do të thotë cili është efekti i një kundërshtimi në raport, si të mos raport me Shtetet e Bashkuara. Me ta zëmë, këtë rast, në këtë rast, ne pam se si, zoti Escobar hedhi poshtë draft statutin që e ka hartu bashkimi evropian. Apo? Hedhi poshtë. Hedhi poshtë e dyta që desha të them, dëgjova pak para se të hynë në studio, lezova një intervistë të antarit të Bundestagit, du ta lidh me këtë qështje, Knut Abraham. A ju për gjithë zotit të Escobar, në kuptimin që ne vendosim, ishte shumë i ashpër dhe cinik ishte, sepse në fund thotë ju Amerikanit nuk do t'i përmbushnit ato kushte për Këshillit të Evropës, sepse keni dënimin me vdekje. Tani, çfarë du them? Ne nuk duhet bim në këto kurthe, sepse është evidente që për Kosovën vendosin Shtetet e Bashkuara. Nuk vendos as Bashkimi Evropian, as Këshilli i Evropës. Ata janë aty, sepse janë aleat, por vendimtar kanë qenë, janë dhe do të mbeten Shtetet e Bashkuara. A e di këtë, a e ka kuptuar tashmë, por shtroj pyetjen shumë të drejtë për drejtë kryeministri Albin Kurti apo jo, sepse me veprimet e fundit domethënë lë një pikë pyetje shumë të madhe që do përgjigje. Unë prandaj në fillim thash, nuk e kam të qartë pse nuk është pranuar propozimi i zotit Escobar për dinarin, por dërgohet të martë në dialog. Që është kundërproduktive për Kosovën. Dërgimi në dialog i çështjes së dinarit është shumë kundërproduktive. Edhe që prej zëvendës kryeministrit, krye negociator. Ai është krye negociator. Po, është refuzuar që kjo çështje të flitet. Është refuzuar në kumtesën me sotëm nuk potencohet që do. Nuk potencohet, por zoti Escobar tha që do të bisedohet për atë çështje. Po. Dhe unë supozoj që besoj që ajo çështje do të bisedohet, sepse nuk do ta thoshte. Nuk do ta thoshte ai këtë pa pasur siguri. Nuk e përjashtoj mundësinë që mund të ketë marrë edhe garancë gjatë takimit me zotin Kurti, por t'i kthejmë pyetjes. Vendimtar për Kosovën nuk janë, unë është bindja ime, do të thotë besoj edhe një pjesë të opinionit në Kosovë. Nuk janë Bashkimi Evropian, nuk është Brukseli. Vendimtar për fatin e Kosovës, për ecjen përpara janë Shtetet e Bashkuara. Edhe këtë duhet pasur parasysh. Nuk duhet rënë në graskat e asaj çfarë ta zëm ka thënë zoti Abraham. Ta zëm mund të jetë që ajo është qëndrim miqësor i tij në raport me Kosovën, por shtrohet pyetja pse atëherë nuk e kanë ngritur çështjen e draftit të asociacionit më herët, që është shumë problematik për Kosovën. Se edhe cilin zoti Escobar hedhi poshtë. Nëse qeveria e Kosovës do të tregohet e mençur, do ta shfrytëzojë këtë rast që ofroi zoti Escobar. Pra, ta bëja atë asociacion, ashtu si që pa të thënë zoni Osmani, bashkë me ta, sepse
ai do të ishte asociacion i shumë i përshtatshëm për Kosovën, cilën Bashkimi Evropian